Si jo serioze i ka quajtur nën kryetarja Partisë Demokratike të Kosovës, Vlora Çitaku 7 pikat që kryeministri Albin Kurti i propozoi të premten që sipas tij do të ishin në funksion të normalizimit të marrëdhënieve me Serbin. Madje Çitaku përmes një postimi në Facebook ka thënë se në fakt Kurti vetë është jo serioz, teksa i quajti një palaço jo qesharak dhe për të argumentuar këtë ajo paraqiti një kronologji. Për 6 deri në 7 vjet Albin Kurti ka përdorur dhun kundër çfarëdo marrëveshje të ndihmuar nga aleatët, duke mos kursyer asgjë askënd. Është derdhur edhe gjak në porrugë, janë hedhur bomba, gaz dosjellës dhe është thirrur në luftë vllavrase. Filloi ajo kronologjinë e ngjarjeve. Pas ardhjes në pushtet theksoi nën kryetaria e PDK-s, tani Albin Kurti thotë që nuk e ka prioritet dialogun dhe zbulon formula të ndryshme, përfshir 5 kushte, 3 principe, 6 pika dhe zbulime të tjera të cilat janë harruar ca ditë më pas, nga se askush si ka marrë seriozisht, madje sa ai. Ish ambasadori i Kosovës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës potencoi se për 2 vjet aleatët perëndimorë dhe qytetarët e prisnin kryeministrin të marrë vendime dhe t'i jap drejtim dialogut me Serbinë, për të cilin theksoi se ka pasur synim njohjen e ndërsjellë, por sipas Çitakut, Kurti e vonon procesin dhe krijon dramat përditshme duke reduktuar dialogun në çështje teknike.